Automotopark në Elbasan do të jetë ganti maksimumi në vitin 2028, duke shënuar një hap historik për automobilizmin shqiptar dhe aktivitetet e tij, si dhe për promovimin e kulturës së motorsportit në Shqipëri. Drejtori i përgjithshëm i shërbimeve të transportit rrugor theksoi se projekti detajuar është tashmë në tryezën e organizatorëve të garës së Formula 1. Presim një projekt detajuar i cili është çuar nga ana jonë edhe në tryezën e pronarëve të garës së Formulës 1, të cilët janë duke krijuar një grup pune për të punuar me Shqipërinë për projektin në fjalë dhe për të hapur shumë shpejt kanalin e bashkëpunimit për mundësimin që me të mbaruar automotoparku si infrastrukturë në këtë zonë, duhet ne të kemi të gjitha mundësit për të pasur një pistë certifikuar për gradën A, për Formulën 1. Për Gonxhën, ky projekt do të sjellë për të gjitha dhuruesit e shpejtësisë pistë të sigurt, por edhe për ekonominë shqiptare të ardhurë të shtuara. Qindra miliona euro në vitet që ne do të kemi mundësin të për të bërë gara dhe aktivitete ndërkomtare të niveleve më të larta botërore, do të ketë një impact shumë madh në ndërkomtarizimin, në futjen e Shqipërisë në një hartë tjetër të re. Cirkuiti i parë shqiptar do të ketë një pistë 5.3 km me një sipërfaqe prej 500.000 metra shkatror, për bëri lumi shkumbi në zonën e krasës Elbasanit. Do të ketë gjithashtu edhe muzeun retro, akademi motorsporti dhe akademinë e edukimit mbi sigurinë rrugore, poligone profesionale testimi, pistë off-road dhe zonë sportive mjetësh ajrore ultra të lehta.